Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal dhe përshëndetje nga Moltoja e Seldës. Përshëndetje vajza. Ata shkajta marr një mol. Jo, faleminderit, un sapo hëngra. Thoni, e dini që un nuk ju kam thënë fare, domethënë këtu në vlog, se në Instagram e kemi thënë. Thoni për shumë vjet. Për shumë vjet vitin e ri, një vit son më i marr që për mua ka kanë bollim ropsht. Jo, s'ka qenë, shumë dosh e mirë. Shumë dosh e mirë jam, po me 500 litra. Unë ka fillu marë për zotën. Edhe ty, se e të ke fillu marë patente. Jo, për zotën, zotën e smur kam kenë, kur më ka ka vitiri. Po të rëzi kam kenë, po. Ke, të ka kaluar tani? Pa, pa, më ka. Ajo, Karen, si ke filluar palestër? E ka fillu, po që thonë, kur jam palestër, më të apëm ka upgrade. Ftofet, kollaj, se djersitet në palestër edhe ju beft mirë. Faleminderit. Në vitit 2023, ajo fillan marsion. Të s'ka filluar në bar? Shumë. Super, isha atë shkon në bar gjithë viti. Si që shikoni, viti këtu fillon me croissant. Dhe, që doja të thoja unë, sa erdha unë, këtu filluan bisetat për Big Brotherin. Po, tonë Shqipnia flet për Big Brotherin. Gjithë. Bile, di që ta shonë? Kina bo një i gjysur e të këtë kushi që kena njitur. Po? Ne, me na e titu po hap dy qoni. Se? Ty full për Big Brother. Okej. Që nga ka lën pa fjallë, nga ka lën pa fjallë, Luizi. Se qa është e vërtet, akoma nuk e dim. Unë besajte Luizi, tim Luizi jam unë. Qifet Big Brother i pa Luizi? Jo, ka shumë të drejtë. Banor të riu pëlqyën? Jo! Kur kanë fund atë vip, atë fundet, që tri herë ka marë pjesë të lastore, për zotën ma... Usë një fjafare. Ma përshkoj më në te Elona një atë. Ma vip jena në... Ma vip jemi në, po, në jemi Angels, normal. Po qësë si... Nas një nuk një fjafare. Po, këten, atë, okej, Efi, Mikela kanë marë gati e vit pjesë të përputhen që përputhen... Edhe një feshin, po. Po këta tjetë as një nuk një fja. Kurse, Bjor, disë një? A, po, atë, po. Po këto dy vajzat edhe modeli në këtë q Kaktorja, kam një dy tripa. Ka përna pa video e si nga të hangrë brevë, shabë. Ashtë dina! Nuk është fare djelë! No, s'kina hangrë në atë më... Ashtë mëngjesi, tani mëngjesa, kini drejtë harni. Shëndetë shëmë. Ashtë rra një! Po, ha drejkën o mëngjesi, tani se s'po kuptaj. Drejkën. Ne do vazhdojmë tani të flasim pak për Big Brotherin, duke bërë këto porosit dhe që kemi për Angelin. Dhe shifëmi për pak. A, prit, prit se erdha, si e thot Agiloti. Ja, prit se erdha. Kemi një unboxing për të berë. Atëherë, ta hapë? Ta hapë, që se si të kësha berë në Instagram këte gje, po, po shikoni ju të parët. Do me thënë, nuk e shikoni ju të parët, se video do postohet ditë tjetër. Gjithë se si Instagram të dashkë të parë. Po rrërë, një shambo. E dini që ka marrë. Ka marrë një parfum këtë ratë, që më ka pëlqyër shumë tek testeri. Që më kështë të dërguar Chloe Shop të Advent Kalendar. Ka pëlqyër shumë. Dhe më ka dërguar parfumin dhe kremin e trupit. Eshtë nga firma... Më kemem të regu se qënë të mirë për fëtyrë du minë. Po, të për fëtyrë do të sugjeroja ato të Naturës. Do t'i të regoj. Kartë porosia e Naturës? Jo. Sa po provuam parfumin dhe kremin e trupit, bashkë me Elonën. Bërëm dhe një story për në Insta. Ishte super i mirë. Gjithë dyqani, vjen tani era radiant. Ishte shumë i mirë. Sidomos... Parfumi, po dhe kremi, nuk e keni den sa të but, e le lëkurën se provuam këtu në kra. Super i mirë, ja, super sugjeroj. Që thashe kam provuar testerin dhe kure kam vendosur këtu, dhe kam patur dhe bluzën, ka zjatur parfumi, deri sa e futa për të larë bluzën, në me thënë, 2 dit nuk i këte aroma, a shumë zjatë, dhe nuk është shtrejnë. Nuk është si parfumat që janë me emër, du më thajnë që janë nga 100 ose 80 ose 100 e ca euro. Është shumë ekonomik i lirë. Kam të reguar koleksionin e ri që kemi sil nga Gris. Shikoni pa kësa super kombinim është kjo këtu. Triko jeshile me këte fundin, me pelushin, pardesy lëkure... Kombinimi tjetër këtu, bardhezi më shumë së që shikoni. Dhe këte i kemi këto kombinimet këtu, që janë bëshuar se janë shitur, palto, angel.
Ky golfi që mua më pëlqen shumë me pantallona lëkure. Tani që të rëgoj sa bukur kemi veshur dhe manikinat. Shikoni sa super bukur. Duket? Shumë bukur. Ah, harrova t'ju them, kemi hequr pemën. Ajo fshesa atje jashtë më prish tani komplet vijën bahaj. Për syrin. Kanë logon ai kjo pjesë që kishte shtupu dusha që më ia bë pes, edhe nuk i çova në vendin që duhet. S'ka gjë. Kemi hequr pemën, jam shumë e gëzuar. Je gëzuar që kemi hequr pemën? Po. Se më thelt, ata tregojnë nga jashtë më mirë. Edhe manikina tregoi rob veçor. Ai është nopsh. Kjo ishte shaka. E dini pse thot Selda që janë shëndoshë manikinat? Se po i vishnim kur ndruam pemën dhe ndruam dhe veshjet e kukllave. I them Seldës, mo që i ke dhenë, që i ke hushyër këto, se nuk po i bej. Se gjithmonë i veshim masat më të vogla dhe nuk po i vishnim dot. Normal se i kam veshur triko dhe këmish si për dhe normal që nuk mund të mbërthesh një masë vogël në pantallona ose fund, po unë me shaka i thoja Seldës që çaj ke dhenë për festa për të ngrenë që janë shëndoshur kaq shumë. Dhe Selda tani tallet me mua më thot janë shëndoshur manikinat. Sa po erdha në shtëpi, por më përpara shkova në supermarket se doja të bleja një mask, një balsam. Mora këtë këtu se dua të laj extension dhe që të jenë sa më të buta, gjithmonë duhet të përdor një balsam. Kështu që tani do t'i lajmë dhe mirë që u hakoa se do t'i nxjerr jashtë që të thahen. Dhe ndoshta në këtë video do ju tregoj se si i laj, si i pjastroj dhe si i vendosë, ma keni kërkuar pa fund shumë. Në fakt do ishte mirë t'i kisha të lyra flokët që t'ja të regoj, se del shumë e bukur rezultati. Gjithsesi unë kam mënyrën që i ve mirë dhe nuk duken fare që nuk janë flokët e mia të gjata dhe janë extension. Shumica nuk e dollon kur, më thënë. Atëherë, kemi një, dy, tre, 4, 5, 6 reshta. Si fillim duhet t'i kre, t'i lajmë kujdes dhe do t'i lë që të thajnë jashtë, nuk do t'i thaj me tharse, zakonisht i laj gjithmonë edhe i vendos jashtë që të thajnë nga djeli. Do t'a kësha bërë këtë procedur që në mëngjes, por ishte shumë vrejnë turkoa dhe kisha përshtypje që do bie shi dhe prandaj nuk e bëra. Qëse si s'ka problem, tani do li djeli, kështu që do t'a bëjmë tani. Shkojmë ke laj. Sot më duket shumë ftoht. Në fakt kam levizur me motor. Dhe prandaj e ndjej ftohtin më shumë se ç'është. S'po gjej krer, të zbrys poshtë tani të marr krer. Mirëmëngjesi, jemi në ditën e dytë të vlogut. Nuk ishte ujë të ngrohtë dhe nuk e dija, po duhet ta lajmë patjetër kokën se duhet të tregoj edhe se si do vendos extension. I kam ndjerë që dje jashtë i lava, kështu që tani duhet jenë tharë, t'i marë, t'i pjastroj, ose do t'i bëj me onde, dhe do bëj dhe flokët e mia me onde, dhe do ju tregoj e besoj gjithë procedurën, nëse kam kohë, kam fjallë. Sa po i mora dhe këto nga jashtë, tani po i kre, i kam vendosur shumë balsam që të jenë sa më të buta. Kanë dhe aromën shumë të mirë, kanë si arë kokosi, sa shru ishte dhe ajo që mora. Balsam i kanë fjallën. E duke qenë se nuk është fije, nuk është flokë sintetikë, ky flok reagon fiksi floku jon original. Pra kur ka lakshti, siç bien ondet nga lakshtia kur kemi të drejta dhe bien ondet, kështu dhe këto bien.
Por, sot e shkoj mirë dhe uroj mos na bien. Tani e dini se ç'a do bëj unë. Duke qenë se nuk kemi njerëj që të na i mbaj, i vendos desertari kështu. Ti vendos të treja. Dhe mbyll sirtarin dhe mbahen te sirtari. Krefi mirë, se unë kur i kam larë nuk i kam kreur fare, direkt i vura për të tharë, kështu që duhen të krejen mirë. Para se ti pjastrojmë. Edhe tjetërën. Do vendos njërë tre reshta, pasaj do vendos tre reshtat e tjera, këto të sirtari. Marim pjastrën. Dhe fillojmë. Ti të rëgjë si kam vendosur. Ja, pra si kam parë të sirtari. Nuk e daluat më përpara që jo të rëgova. I kam futur këtu dhe kam bëllë sirtarin që kur të tërhiqen, mos më bijen. Ta një fillojmë edhe bëjmë ondën. Ti o them të drejtën, kërë balsami nuk më pëlqen fare. Se duket flokus kur një gjitë. Do të kisha marrë atë që marrë gjithmonë. Mos i shikoni kështu se pasaj këto do shkunden dhe do duken shumë më mirë si tani. Flokët, do të bëjmë onda edhe këto, të mjet, që të vendosim të gjata, të behemi me flokët të gjata. Të vendos pasqyrën këshu që të arrini të shikoni dhe ju. Tani do në pengoj pak pjastra. Ju thash i balsami e shkot fare, për te dhe shkot se dhe flokët e mija nuk më qenë fare se si më kalen. Nuk e di pse më rote. Gjitha të zgjedhje vajta mora në kotin. Tani e kam shumë të vështirë që të kthehem dhe nga kamera që të shikoni ju dhe të shikoj vete në pasqyrë. Kur kam gjera me plan, asnjëherë nuk më hecin. Si kjo video, për shembull që thash do bëj video që të shikoni ju se si i laj, se si i thaj, se si i pjastroj extension. Dhe a e prishi fare punën balsami. Unë ontet të mdhaj gjithmonë i bëj me pjastër. Dhe nga përdorimi pjastrës, plus që i kam dhe bionde, përndaj më kanë gjelë dy qime. I bëra tani që të arrini të shikoni dhe ju, do ju këthi kurizin, që të vendosim këto. E filloj nga kjo këtu, do t'i vendos gjitha pasaj do t'i krefim. Mos thuaj që i kam vënë skandal, se në fund fare do duket rezultati, kështu që mos fol para kohe. Tani, marim pjesën e shumë të flokëve, që shikoni, dhe vendosim këte prapë, sa më poshtë. Të fundit që është e gjatë, pastaj vazhdojmë ato që janë më të shkurtra që do jenë anësore. Hapim kapsat. Përsëri marim pjesën e shumë të flokëve. Ati ku kam baruar i reshti dytë. Marim këte që është më të shkurtër që të dhe vendus anësore.
Marim dhe këtë tjetërën që kam për ansorën tjetër. E daloni dhe vetë me dorë, nëse do përdorni dhe UX Station, se ku mbaron e fundi që do vendosni më lartë këtë tjetërën. Dhe këtu kemi të fundi që do të vejmë dritë. Ok, tani do t'i kref skimi dhe do të ri. Po shikoni që nuk dalohen fare. Ok, tani besoj se kuptuat se si i kam bërë, pra këto janë flokët me extension. Dhe tani si ta shikoni mbrapa, si ta shikoni mbrapa, ja. Shikoni sa super duken dhe nuk dallohen fare. Pra e kuptua, tani unë tani i ri dhe duke i kërkuar vazhdimisht se duat më bijen pak këtu përpara, si kam si shumë të fryra. Në fakt janë bukur, po më pëngoj në fëtyr. Pra, kjo është rezultati, besoj që ju ndihmova sa do pak, për gjithë ju që më keni çmendur në mesazhe, në Instagram dhe këtu në YouTube në fakt, kur do na tregosh se si vendos extensions dhe si më zgjaten mua brenda pak ditë. Kjo është sekreti. Janë super dhe nuk dallohen fare që nuk janë të miat. Është dhe ngjyra në fakt që është original si sipër, sidomos kur i kam të lyera, do me thënë kam rrënjë fare këshu të erë, se keni ten sa bukur dalin, dalin qitë tërë më bukur se tani. Tani duhet bëjmë gati që të iki në dyqan se ngella këtu. Më ka marrë kjo gjë që ju shikoni tani për pak minuta, mua më ka marrë 2 orë. Por, e nuk është të bëj për ditë, për shemë, këtu tani kam gati dhe mund t'i mbaj një javë, 10 ditë, se nuk lajnë shpesh këto, si që lajt floku jonë, pra unë lajt vetëm flokun tim dhe bej onë dhe vetëm flokun tim. Këto do qëndrojnë dhe eri sa ti lajt unë përsërit, do qëndrojnë kësho. Këtet mirë kanë extension me kapsa. Dhe pra ndaj preferoj gjithmonë që ti mbaj me kapsa dhe ju me ngjitje, se me ngjitje ta shkatrojnë flokun, ke vazhdimisht, që që nuk mund të jesh si që bej unë njërë me të shkurta, njërë me të gjata, kështu që mua kur më mërzitëm të shkurta, të vendosë këto. Kur më mërzitën të gjatat, i heq këto. Në fakt, nuk këto i heq, për shumë, i vura tani në drejk që vi ose në dark, që vi nga pune, i heq që mos më rëndojnë kokën. Ka qika tani. U vesha, kam bërë dhe një make-up të shpejt për në Instagram, për Reels, kështu që shkoni atje në Instagram shpejt dhe bëj një like për Daisy juaj të preferuar, se jam munduar pak. Ka vajt ora 1 a 2, nuk e di akoma, dhe unë s'kam vajt akoma në dyqan. Të gjitha produktet që kam përdorë për make-upin janë nga Chloe Shop, të gjitha mundi qeni atje, por me detaje do të shkoni në Instagram, kështu që shkoni atje dhe bëni like. Ika tani. Pashin! Sapo kam bërë një get ready with me në Instagram, sot jam marrë vetëm në Instagramin të ju thëmë të drejtëm, përveç këtyre flokëve që bëra në gjithë për ju. Dhe shikoni pak sa bukur është ky kombinimi i palto angel. Me këtë trikon që unë kam shkurtuar, kam vendosur kështu, po është e gjatë në fakt. Dhe këto pantallonat këtu. Dhe këpucët nga angeli normal. Më ka pëlqyer shumë ky kombinim, t'ja tregoj trikon sa gjatë është. Shikoni që është e gjatë, pra mund të vishit edhe kështu. Tani kam për të bërë dhe një veshje tjetër video për në Instagram, që të mbaroj me Instagramin për sot. Harrova që them që vendosa dhe këto syze të reja nga Prada. Në fakt e keni parë tek vlogu Jelit, që u kam treguar unë këtu. Po ja u tregoj. Këto syzet unë i ndrova me ato të Miu Miut, që kisha marrë dhe u zverdhën, bani mendë?
thëmi sa super bukra janë. Shtova dhe lek, pra këtu ishin shumë të shtrejnë sa të miu miut. Do t'i mbaj si sytë e ballit. Kështu thash për ato të miu miut, i mbajta më mirë se sytë e ballit, që them të drejtën, se i mbaja vetëm në kuti, i kam vendosur vetëm kur isha në Milano, dhe njërë këtu më duket, dhe kur i hapi i likutin, kjo këtu, shkrimi këtu ishte sverdhur, si ishte me të bardhë. T'ju them të drejtën, ato më pëlqenin pak më shumë, si ishin më të veçanta, por këto më shkojnë më shumë. Ja të rëgoj dhe ju. Shikoni, këto më shkojnë më shumë sa të tjerat. Janë më të thjeshta. Dhe i kam dhe më të raqme, sa të nuk e di pse më shtrëngonin, kam kokën e madhe, si duket, po këto i kam shumë të raqme. O, atje më bijen pak. Super. Po shkoj me Elin që të bëj një foto me këte outfitin tjetër. Në fakt jemi në ditën e tretë të vlogut njërës, ka rova që them. Dhe shkoa shumë e bukur sot, mund të jetë ftohtë, Elin do na bije kamera, Elin baje pak kështu të shkretën. Mund të jetë ftohtë, po shko shumë e mirë. Dhe duke qenë se ora është 2:30, po, duhet të nxitojmë, mos na ikë dielli. Kam vendosur të kordelën e Elit dhe kam veshur këmish dhe jelek e total outfit nga Angel-i dhe këtë palton që është në Angel. Unë sot ndërko bej edhe vlogun, vazhde me vlogun edhe... Ta mbaj prap? Edhe jam duke bërë video në Magilon që po i them 24 orë po që ma kanë zirë jetën për zotin. Këtu në vlog po e bën? Jo, jo. Ha. Po gjiroj 2 video rënda ditës, këton? Vlogun sot do ta mbyllim normal, që ta postojmë nesër. Sot është shtun, sa leviz kjo, nuk e kam vën fare mirë kamën. Sot është shtun dhe tamam duhet të ishte postuar sot. I kisha llogaritur që të postoheshe sot kjo video. Por duke qenë se është shtun dhe normal gjithë do shikojnë Big Brother, 99.9% të njerëzve e di që të shikojnë Big Brother, se ta ketë kush mendin tek video e Dezit, kështu që thash, po e le ta postoj nesër, të dielën, dhe që mos të dali dhe vlogu shumë i shkurtur, po xhiroj pak edhe nga sot. Domethënë unë tani bëra spoiler dhe tregova se ç'a do jetë video e radhës, më pak fjalë. Po. Okej, s'ka problem. Nesër, video e radhës pra do jetë që ditën Magilos 24 orë, po. Kështu që t'jeni gati të shikoni që më ka bërë Agjelo. Dherë tani që është drejt, kemi akoma sa të duash. Së qërë, po s'ka silë këtë dyqenë më të përdurë, Rejli. Po. Ne pivëm një kafe, hengrëm dhe unë një mbëlsirë dhe Eli, qa hengrë tjeli? Chicken burger. Apo, chicken burger dhe një tjadile. Po, dhe tani po ikim në shpi, fotot i bërëm, dhe... Tani po ikim në shpi? Po ikim në shpi, po. Më përpara do ikim market. Unë kam ardhur te vendi, këtu dhe gjystja, kisha kopar dhe gjyste, kam vërë mungesa, dhe do bëjmë diçka të bukur. Jo, tani duhet vi pak më shpesh se ja kam varë vetes. Kur do t'i bësh gjitha brenda ditës, normal që nuk arrin t'i bësh gjitha. Se? Se kemi për të bërë vitën me Agjelon. Për të vazhduar, do me të në 24 orë po. Po Agjelon tani ka ikur në basketbol. Kështu që duhet t'a pres. Ose do e vazhdojmë nesër, pa puna. Atëherë, duat ju të regoj se qa ka marrë këtë rafë. Êshtë du të do hapi hapur. Êshtë hapur kë këto. Pra, duat ju të regoj se qa ka marrë këtë rafë nga Natura Siberica Albania. Ka marrë pak si shumë produkte, gjitha këto për kujdesin e lëkurës. Dhe këtë rafë ka marrë linjën e ri, që është Konopkas. Êshtë një lamë këtu, që po më anëzin jetën, e shikoni, dhe daloni, që po më kërcë. Ne, se dërojeni pak dhe risat të të rëgojit produktet. Pra, ka marrë këtë këtu që është mask për fytyrën.
Opa, kam marr. Këte këtu që nuk e di se çfarë është, po do pyes vajzat e stafit se i thash më sugjeroni diçka të kësaj firme dhe më sugjeruan këto produktet, por nuk mbaj mend se çan gjitha, kështu që do t'i pyes vajzat më thon ç'a janë secili, si përdoren secili nga këto që kam marr. Kjo është kremi i fytyrës. Këtu kemi serumin, këtu kemi toner, face toner dhe këtu kemi kremin e syve. Shqyr, pushoj dhe drita lampa. Të hapim nga këto se ju e dini që unë kam fiksim dhe ti në mas. Ti marir. E dini u që ja fillovi drita. Po, zoti mal ma caroj sot. Të gjitha këto produkte që u tregova janë vegan. Në fakt, çdo gjë që kam marrë gjithmonë nga Natura Siberica Albania, të gjitha janë vegan. Vegan. A, po s'ka rëmë shumë, shumë të mirë, sigur se kisha frikë, se nuk do ketë arëmë të mirë dhe nuk do i duroj dot. Super. Të hapim dhe këte këtu, themo, kremi, se s'ka të rëpët. Okej. Okay. Më gjitë si këtu. Adezi. Pra, këtu kemi kremin. Ka arëmë shumë, shumë të letë, nuk e ka shumë të rëndë. Se të rëndat nuk i duroj, super dhe kjo. Pra këto janë produkte që kam marrë unë të Natura. Më duket se dëgjova derën, më duket se erdhi Agilo, duhet të vazhdojmë videon me Agilo, duke i thënë po 24 orë. Kështu që them të mbyllim këtu këtë vlog, që të vazhdojmë me videon tjetër që ta shikoni, që shikoni videon e radhës pastaj. Pra një që të faleminderit shumë që më ndoqët, mos harroni të bëni një subscribe që të rritemi, mos harroni të bëni like nëse ju pëlqeu videoa. Shtypni atë zilën që çdo herë kur postoj një video ju ta shikoni të parët, komentoni çat doni dhe bashkë shihemi në videon e radhës. Pashim Angels.